të dashur teleshikues, jemi drejt për drejt me intervistën e Mbrëmjes. Jam zhvendosur në këndin e intervistës, është bashkuar me mua në studio Ilir Kalemaj, ekspert për çështjet ndërkombëtare. Mbrëmje, mirë se erdhët. A votuan me zgjuarësi qytetarët francez? Domethënë, raundi i dytë i zgjedhjeve në prezidenciale në Francë deri diku kishte një pritshmëri mjaft të lartë, qysh pas barimit të raundit të parë, projekcione nxjerrin kandidatin Macron, Emmanuel Macron me 60%. Ai te i kaloi pritshmëritë, ishte në fakt 63%, një fitore spektakolare, mund të themi, por jo e papritur për vetë kontekstin francez. Mjafton të përmendim faktin që era e dytë që Fronti Nacional për partia ekstremit të djathtë nxjerr kandidat presidencial, kishte nxjerrë në 2002-shin babain Jean-Marie Le Pen, të kandidates Marine Le Pen, dhe ai ka humbur me më pak se 18% të votave, ndërkohë që Jacques Chirac në atë kohë mori 82% të votave. Madje refuzoi të dilte edhe në debat presidencial përballë kandidatit Le Pen, sepse e konsideroi të parëndësishëm. Por duhet thënë që në rastin e Chiracut, ai ishte një president tashmë në detyrë, i rizgjedh, pra që u rizgjodh, kishte mbështetjen e partisë tij, UMP-s në atë kohë, ishte Partia Republikane, dhe kishte edhe mbështetjen e establishmentit politik dhe të socialistëve dhe kështu me radhë. Kishte qeverisur me kryeministë socialist. Kurse Macroni nuk ishte një parti të tillë. Është duke ravizuar konturet e një formacioni të ri politik, i quajtur En Marche, pra përpara të ta përkthejmë në mënyrë të trashë në shqip, dhe ende nuk është konfirmuar si një forcë parlamentare. Duhet pritur muaj tjetër që të shohim nëse kjo parti, kjo lëvizje politike, do kthehet në parti politike, dhe mandej sa vota do marrin, sa deputet do marrin në mënyrë që dhe të qeverisë, sepse dihet që Franca ka një sistem gjysmë presidencial, ku presidenti është kreu i ekzekutivit dhe ka një rol shumë të rëndësishëm për sa i përket caktimit ministrave, agjendës qeveritare, për sa i përket legjitimitetit, sepse është i votuar drejt për së drejti nga njerëzit, pra jo nga elektorët si në Amerikë, apo jo nga parlamenti si në republikat parlamentare. Kështu që ajo që ndodhi në Francë është e pa precedent, sepse flasim gjithmonë paktën për raundin e parë që prodhoi rezultatin më surprizë, te raundi i dytë pak a shumë s'kishte surpriza, për faktin që ishte një kandidat i pambështetur nga asnjë nga forcat politike kryesore. Natyrisht vinte nga socialistët, por s'kishte qenë asnjëri i votuar prej tyre, kishte qenë i caktuar si ministri i ekonomisë nga presidenti Hollande, pasi kishte qenë më parë këshilltari i tij për çështjet ekonomike, por ishte i paprovuar, edhe mosha e re bënte një politikan të ri, sepse ka punuar më parë në sektorin privat, ka qenë dhe bankier, diçka që përdorin kundër tij pjesa e majtë apo socialistëve. Kështu që ishte një gjë pa precedent që një kandidat i tillë do arrinte të triumfonte ndaj kandidatit socialist Benoît Hamon, apo ndaj kandidatit republikan François Fillon, apo ndaj kandidatëve të tjerë si ai komunist Mélenchon e kështu me radhë. Pse fitoi Macron? Pse fitoi Macron? Po e para fitoi sepse e majta u përçka keq. Partia Socialiste. Holland dilte në sondazhe shumë keq, kishte sondazhet më të ulta në 40 vitet e fundit, një presidenti në detyrë, dhe për këtë arsye vendosi mos kandidonte, të rikandidonte. Ai që kandidoi ishte kryeministri Manuel Valls, që ishte situar te fraksioni liberal i Partisë Socialiste, por në mënyrë të papritur ai humbi përballë Benoît Hamon, i cili është një farë Jeremy Corbyn i Francës, brenda Partisë Socialiste, pra është radikali, është pak më i majtë se ç'duhet, domethënë në kuptimin e të majtës të qendrës në spektrin politik francez. Është më radikal i majtë. Ndërkohë që vetë vota e radikalëve të majtë u nda mes disa kandidatëve, ku më kryesori prej tyre ishte natyrisht Mélenchon, i cili përfaqësonte Partinë Komuniste, po kishte dhe kandidatë të tjerë të ekstremit majtë, ishin shumë kandidatë, në fakt, një pjesë e tyre mori 0.3 dhe në 3% të votave, pra duke hequr një pjesë të votuesve, dhe kjo gjë bëri që dhe vetë kandidati socialist të merrte të rendite i katërti, pra me një përqindje shumë të largët votash nga vendi i tretë. Dhe kjo gjë bëri që Partia Socialiste të përsonte një nga goditjet më të forta në historinë politike franceze dhe mendohet që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të marri një përqindje shumë të ulët, gjë e cila do përkthehet sipas sondazheve të sotme në 20 dhe 40 deputet. Ndërkohë që pjesën e luanit të deputetëve mendohet ta marri Lëvizja En Marche dhe Partia Republikane, ku mendohet që sipas projeksioneve të anishme, në qoftë se partia arrin të organizohet në kor, partia e Macronit, të arrit të marrë deri në 240 deputet dhe partia
republikanet arrit të marrë diku te 200 deputet, po mund të ndodhi dhe kundërta. Nëse ndodhte kundërta, atëherë do i duhet që Macroni të qeverisi me një kryeministër republikan. Dhe kjo do ishte shumë interesante, sepse në një farë mënyrë Macroni vjen nga Partia Socialiste, është një moderuar, është një centrist, i cili ka përqafuar disa qëndrime liberale, po gjithashtu ka dhe mjaft qëndrime të forta sociale, dhe do ketë një kryeministër republikan, pra të krahut tjetër konservator. Nga ana tjetër duhet të thënë që Partia Republikane, për të përgjigjur pyetjes suaj në vimësi, kandidati i saj François Fillon, i cili doli si rezultat një kontesti shumë fort brenda partisë me ish bosin e tij Nicolas Sarkozy apo Alain Juppé, duhet të thënë që megjithëse ai doli i fort nga gara, sepse dy kandidatët e tjerë Sarkozy kishte probleme ligjore kështu me radhë, ai u godit më njëherë pas garës për shkak të fakteve që dolën që ai kishte punësuar gruan e vet, pa bërë ndonjë punë konkrete, i kishte dhënë më shumë se 900.000 euro, po ashtu vajzat e tij, të njëjtin gjë që edhe Le Pen nga ana tjetër kishte akuzat të ngjashme për abuzimin e postit saj në Parlamentin Evropian, dhe francezët u treguan të ndjeshëm ndaj kësaj lloji retorike, pavarësisht faktit që hetimet nuk është se konkluduan ndonjë gjë në kohë-rekord, janë ende të hapura, ata u zhgënjuen nga fakti që François Fillon nuk dha dorëheqjen si kandidatur për të hapur rrugë një kandidati tjetër, ndërkohë që ai tha që nëse do niste procedimi penal, ai do të riqej. Kështu që mendoj që ai u penalizua nga kjo gjë. Dhe për këtë arsye doli i treti në garën e përgjithshme, ndërkohë që kishte pritshmëri shumë të larta që Le Peni do dilte në ose e para ose e dyta në raundin e parë. Pavarësisht kësaj, për shkak të sistemit elektoral francez, Partia Frontit Nacional, megjithëse gjithmonë ka qenë prezente në zgjedhjet presidenciale pak në vitet e fundit, nuk ka prodhuar të njëjtin rezultat të zgjedhjet parlamentare. Dhe për shkak të sistemit me 2 raunde, etj, domethënë ka një përfaqësim mjaft të dobët elektoral ku vjen puna te zgjedhjet kombëtare. Në ana tjetër, vetë partia tashmë ka pasur një krizë shumë të fortë aty brenda, mes atyre që janë të vijës së ashpër dhe që janë anti-euro, anti-eurozonë, që duan të dalin nga këto, mes atyre që kanë ende pikpamje të forta antisemite, që trashëgojnë nga trashëgimia e jatit saj, dhe pjesës tjetër që janë më të moderuar në këtë pjesë, por që përbashkohen bashkë pjesa anti-islam, anti-emigratore e kështu me radhë, antiglobaliste në përgjithësi. Kështu që kjo parti edhe është lajmëruar ndërkohë nga Le Peni, do ketë një transformim të thellë, pritet të ketë një transformim të thellë, mund të shkrihet si parti të rikryhet si lëvizje politike, mund të shkoj pak më drejt qendrës së djathtë, edhe në fakt Marine Le Pen e kishte nisë këtë proces kohë më parë, duke shkëputur nga radikalizmi ekstrem i jatit saj, por ende duket se ka mjaft punë për të bërë, sepse po të shikojmë dhe artën elektorale të votimit të fundit, ishtë zonat bastion në bregdetin juglindor të vendit dhe në disa nga zonat ku ishte tërhequr industria dhe ka ngelur ca punëtor pa punë në kuptimin për shkak të forcave globalizuese në vetvete dhe apo në zona rurale ekstreme në gjithë territorin e vendit. Në pjesën tjetër ajo ka pasur një humbje spektakolare, qoftë në qytete, të themi në zonat urbane, qoftë në Parisin dhe në qendrat e mëdha metropolitane, qoftë te studentët, te inteligjenca, të themi te borgjezia apo te shtresë e mesme, apo te elitat, ajo ka pasur një humbje të jashtëzakonshme, sepse qëndrimi pro-europeist, reformator, centrist, me pikpamje të fuzuara liberale, por edhe sociale të Macronit, po mbi të gjitha edhe një pjesë e mire votuese, u dhanë shumë intervista gjatë tyre ditëve apo fokus grupe që ishin bërë, tregonin që shumë votues për shembull të kandidatit komunist Melenchon apo shumë tjerë që nuk do ta kishin votuar në asnjë lloj situate Macronin, sepse e quajnë një bankier elitist i cili është demagog etj dhe nuk ka ndërmend të bëjë gjë për Francën sociale. Ata ja dhanë votën si thua duke zënë hundët Macronit, vetëm e vetëm sepse nuk duronin dot idenë të pasurit një Le Pen, një presidente fashiste, deri diku, anti-europeniste, pro-putiniste. Partia saj ka përfituar miliona euro të financuara drejt nga Kremlini, dhe e cila kishte kërcënuar masa radikale në momentin që do zgjidhej si presidente, të ishte në krye të vendit. Pra mendoj ishte edhe një vot proteste kundër Le Pen. Si janë pritshmëritë për qeverisjen e Macron? A do të jetë ai për një Francë sociale? Po, është interesante në fakt sepse shumë kritike kanë akuzuar apo
kanë edhur aludime që Macroni më shumë ka folu me retorik futuriste, retorik elektorale natyrisht, sepse ishte dhe fushat, por ka shumë pak substancë për ta mbështetur atë që ai thot. Për shembull, ai flet për një Europë, për një reformim të Europës ekzistuese, për një federalizim të saj, për një thellim të saj. Po si mund ta realizoj në rastin konkret Macroni një centralizim fiskal? Ai që quhet si kompakti fiskal, krijimi i Ministrisë të Financave të përbashkët, një taksë europiane. Pra idetë që janë diskutuar prej vitesh, ndoshta prej dekadash në Europë, por nuk mund të materializohen thjesht dhe vetëm nga vullneti i Francës apo i presidentit të saj. Natyrisht, pesha dhe roli i Gjermanisë është mjaft i fortë, ndaj në debatin e fundit presidencial, më pani, Marine Le Pen në një batutë që ajo tha, e që të roqi shumë vëmendje, ishte ju keni zgjedhje mes dy zonjave, mes meje dhe Merkelit, pasi e konsideronte Macronin një individ pa personalitet që do ishte në një farë mënyre zbatusi i politikave të Merkelit në Europë, dhe natyrisht Gjermania ka rezerva mjaft forta për sa i përket centralizimit fiskal, për shembull, apo krijimit të një Ministrie të Financave, apo krijimit të një ushtrie të përbashkët etj. Në rafshin e politikave të brendshme, për të përgjigjer pyetjes suaj, duket që Macroni mundohet, është munduar të sjellë bashk premtimet e shumë klasave apo grupeve shoqërore në mënyrë që të kënaqë veshët e shumë shtresave apo shumë grupazheve. Por nga ana tjetër, kjo ka gjithmonë riskun që se sa do të materializohet. Për shumë, i vetmi premtim konkret i tij është që do shkurtojë administratën publike diku te 120.000 persona, apo do arrijë nëpërmjet inovacionit dhe edukimit dhe disa dhe futjes së teknologjisë etj. Që të japë një hovë më të madhe sipërmarrjes dhe inovacionit në Francë, për ta bërë Francën më konkurruese në nivel europian dhe nivel global. Natyrisht kjo gjë duket pak evazive dhe nga ana tjetër lë shumë për të kuptuar se ç'do të bëjmë Macroni në lidhje me për shembull reformimin e javës 35-orëshe. Për shembull, ç'do të bëjë ai në lidhje me fleksibilitetin e punëdhënësve për të pushuar punkërkuesit, punëmarrësit, gjithë për cilën Franca ka pas shumë probleme, dhe jo vetëm Franca, Italia e tjerë. Por në Francë pak në sa herë kanë tentuar president, qoftë të djathtë si Sarkozy, apo Chirac, qoftë të majtë si Hollande, të ndërmenin masa të cilat do lejonin fleksibilitetin më të madh për pushimet e punës, të cilat do lejonin fleksibilitetin e orëve të punës, për të shtuar ato bazë të incentivave të punëdhënësve. Gjithmonë janë përballur me protestat fuqishme të sindikatave, gjithmonë janë përballur te politikat agrare proteksioniste, me fermerët që me traktorët zënë rrugët dhe bllokojnë. Pra Franca ka një kulturë sindikaliste, një kulturë të protestuesve fermer mjaft agresive, edhe në konturin evropian, domethënë. Nuk ka pësuar një politikë thatcheriane që t'i zbehte rolin e këtyre sindikatave të tjera. Ai që kishte premtuar në këtë fushat bënte gjithë ishte Fillon, po Filloni dhe ai bashkonte konturet e një politike konservatore për sa i përket pjesës morale, familjes, fesë e tjera, me një politikë libertariane në ekonomi. Por duket që Macroni ka premtuar më pak në këtë drejtim, është ndoshta kjo e favorizon, sepse ka mundësi të realizojë më shumë kur ti premton më pak, por nga ana tjetër është mjaft evaziv në lidhje me se si do arritë të përballojë shkurtimet buxhetore, se si do arrit të mbledhë më shumë taksa, ndërkohë që si do arrit të krijojë më shumë mbrojtje sociale. Ai ka premtuar nga ana tjetër Franca ka një problem shumë të madh, sepse është një nga vendet e vetme europiane që shpenzon 56% të PPB-s, zën shpenzimet të prodhimit të përgjithshëm bruto, e zën shpenzimet buxhetore. Pra shteti, nëpërmjet investimeve që kryen, nëpërmjet shpenzimeve që kryen, është zë gati 60% të investimeve në ekonomi. Është një ekonomi thellësisht e varur nga shpenzimet buxhetore. Natyrisht kjo gjë bën që të ketë një sistem taksash disi arkaik, i cili u radikalizua me presidentin socialist Hollande. Ai bëri dhe një deklaratë të mërshme atëherë që kush fiton më shumë se $1 milion, domethënë do taksojë gati 90%. Kjo gjë bëri që të iknin shumë sipërmarrës në Franca, dhe duhet të kujtojmë këtu, me interes dhe për televizionistikuesin, që Macroni është prishur, domethënë një nga momentet e prishjes apo ndarjes me presidentin Hollande ishte pikërisht kjo gjë, domethënë, sepse e quajti një lloj marksizmi këtë, një lloj rikthimi të
të një kube në mes të Europës. Kështu që duhet parë tani me realizëm se sa do jetë liberal Macroni, apo sa do jetë socialist, apo sa do jetë progresist në politikat e tij, se deri tani duket se është pak populist për të kënaqur grupe dhe shtesa ndryshme shoqërore. Me zgjedhjen e Macron, Europa, Bashkimi Evropian u çlirua apo jo? Po, domethënë, ka pasur shumë diskutime këtë vit në lidhje me zgjedhjet në Europë, nuk janë zgjedhje të zakonshme këtë vit. Europa po përjeton prandaj mori për shembull jo vetëm në Francë, po mori përparësi për shembull dhe zgjedhjet presidenciale në Austri, që presidenti aty është thjesht një noter, apo në Holland, sepse ishte gjithë kjo vale e populizmit, domethënë duhet të thënë shumica e gazetave të njohura të globit, Financial Times, Wall Street Journal, The Economist, New York Times, po dhe analistë të shquar mendimtar, sot po e vënë gjithmonë më tepër teksin që ndarjet sot nuk janë mes të majtës dhe të djatës tradicionale. Për shembull për taksën e shesh apo taksën progresive, për një politikë më proteksioniste apo për një politikë më liberale, ekonomike e kështu me radhë. Sot ndarjet klasike janë zvendësuar në ndarjet mes globalistëve dhe antiglobalistëve, mes integracionistëve, ata që duan integrimin, më shumë në Europë, integrimin europian, dhe atyre që përqafojnë izolacionizmin, mes atyre që janë protekcionist, nga një radhën, dhe atyre që janë avokatë laissez-faire ekonomik, laissez-faire laissez-passer. Kështu që bota sot është revizuar mes tyre dy grupeve. Natyrisht, në qoftë se globalizmi do ta përshkruanim, siç thot Tom Friedmani, si një makinë e shtrenjtë luksi, Lexus, e cila ecën me shpejtësi, apo një tren modern, si ata trenat japonez, natyrisht lëm mbas edhe shumë pak kënaqur. Në qoftë se ne kemi krijime kompanish sot globale, të cilat kanë si synim të vetëm të rrisin fitimet e tulin sa më tepër kosto dhe e bëjnë këtë gjë duke globalizuar prodhimin, por natyrisht edhe shitjet, në mënyrë që të arrijë çmimin më i lirë për konsumatorin fundor, dhe kjo kënaq një shtresë të gjithë shoqërisë. Në ana tjetër bën që dhe zhvendosjet e tyre shumë punonjës, punëtor në vendet e zhvilluara të humbasin vendet e punës, sepse këto delokalizohen. Dhe tani shteti ka gjithmonë dy mënyra që të veprojnë në lidhje me këtë. Ose të veprojnë siç veproi shteti italian tani, që detyrojnë nëpërmjet ligjit kaluar Senati italian që call centerat, na prekin ne direkt si Shqipëri, ta kryejnë veprimtarinë e tyre në Itali, të punësojnë italiane kështu me radhë, apo siç po ndodh në Amerikë me presidentin Eri Trump, për të detyruar shumë kompani amerikane nëpërmjet incentivave fiskale, taksave. Shumë ai në një anë është kërcënimi, kërbaçi, nëse ato do shkojnë në Meksik për të fituar $5 nga prodhimi në Meksik, por natyrisht ata duan të shesin në Amerikë, ato s'mund të shesin në Meksik, fuqia vlerësat është shumë e vogël, atje ai do i taksojë ato 40% në kufi, kështu që do fitojnë $5, por do humbasin $30. Në këtë moment ju intereson të hyjnë në tratativa negociata me qeverinë amerikane dhe këtu ai ofron dhe karrotën pastaj që nëse ju rini në Amerikë do keni edhe ca lehtësira fiskale, por natyrisht do hapni vende pune për amerikanët e kështu me radhë. Sepse në fundit çdo shtet mendon për interesin e tij kombëtar para se të mendojë për një interes altruist apo interes ndërkombëtar të papërcaktuar. Dhe këtë gjë duhet të mësojmë dhe ne si shqiptarë në fundit, domethënë që bota është një botë ku interesat qëndrojnë të pandryshueshëm, aleancat, siç thot Lordi Palmerston, ndryshojnë gjithmonë. Kështu që pa në këtë prizëm, kjo botë sotme ka prodhuar, ashtu si kundër është shravizuar me njerëz të kënaqur, përfitues, sidomos ata që quhen profesionet e jakave të bardha, ata që punojnë në shërbime, ata që punojnë në industri, ata që në një farë mënyrë arrin të përshtaten me këtë ritëm të shpejtë të globalizmit e tjerë me radhë, apo konsumatorët në pjesën ndërmuese, ashtu janë dhe të pakënaqësurit. Dhe të pakënaqësurit gjithmonë më tepër sidomos në Evropën perëndimore, ku dhe realitetet janë pak më ndryshe nga realitetet ballkanike apo të vendeve në zhvillim, do kërkojnë parti të cilat janë më proteksioniste, parti të cilat apo lider të cilët janë më populist, më nacionalist, më proteksionist e kështu me radhë. Dhe kjo sfidë në Europë është dhe më interesante sepse lidhet dhe me fatin e BE-s, tashmë pas Brexit. Për shembull, nëse fitonte Le Peni mund të kishim Frexit. Por nëse ne do kishim Frexit, atëherë mund të kishim exitet një pjesë të të vendet europiane dhe ku do shkonte Bashkimi Evropian, ku vadis Bashkimi Evropian. Shqipëria është kandidat, do ngelet të jetën kandidat të një entiteti që nuk do ekziston. Dhe kur të ishim negati, atëherë do të ishte shpërbër. Me shumë interes është komentuar çifti presidencial francez i riu tashmë. Bashkëshortja e Emmanuel Macron, se di, dhe doja një koment të ndaleshim këtu.
Do shtë diferenca e thellë e moshës mes tyre, mësuesja me nxënësin e quajtur kështu, duket sikur ajo do t'jetë mburoja e pushtetit edhe do të mbes pak në hije makro, e legjitimon moshat, mendosh kështu ndoshta, apo ta përfiturosh kështu? Shko, nga një anë, francezët janë pak veçantë. Politika franceze është shumë interesante. Në fakt, në gjithë historinë politike të saj, konkuron për na sensacionalitetja e Shtetet Bashkuara të Amerikës në kontekstin evropian, por nga ana tjetër është edhe shumë libertine, në kuptimin që shumë president francez, Mitterrand i kishte 2 gra, dinte i krejt Franca, do me madje të dyja i shkuan në varim, dhe nuk përbëj ndonjë skandal të madh që ta parandalonte të rifitonte mandatin, apo Sarkozy u nda në mënyrë shumë të bujshme me gruan e tij aso kohë dhe u martua me Kalabrunin, Holland vizitonte të dashur në mes ditës gazetare me motociklet, me kask në kokë, apo tashmë së fundi rasti i Macron, i cili është i martuar, përveç se është 24 vjeçë me madhe, është dhe gjyshe me disa nipër dhe mbesa, dhe me 3 fëmijë. Ajo që bën akoma më interesante fakti ishte kjo pikërisht kjo lidhja që ishte mësuese zysh nxënës dhe nxënës 15 vjeçar, i cili në Amerikë jo vetëm që nuk do kishte shans ndonjëherë të zgjidhej në jetën publike, por sot Brigitta e varfër do ishte duke vuajtur dënimin për abuzim, e të njëjtu ka ndodhur shumë raste të tilla në Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë jashtëzakonisht puritan amerikanët, konservator. Dhe ndoshta ne shqiptarët duke parë filmat hollywoodian kryejmë një perceptim të ndryshe në Amerikë, po për përjashtim të liberalizmit të bregut lindor, New Yorkut, Bostonit, pjesë tjetër, me përjashtim të libertarianizmit kalifornian, të themi, me ato edhe është ai që ne marrim nga Hollywoodi kryesisht, pjesa tjetër e Amerikës është thellësisht konservatore. Shumë veta kanë bërë tani paralelizmin mes Donald Trumpit dhe të shoqes, edhe ata 24 vjeç diferencë kanë, të dy palët, dhe ai ka qenë i divorcuar 2 herë më parë. Por ka një dallim këtu në këtë mes, sepse e pare punës edhe vetë Donald Trumpi në lidhje me sferën personale të themi, private, është pak sui generis, pak i llojit veçantë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. E dyta, raporti është invers në Francë, dhe duke qenë se lidhja e tyre është e hershme që në momentin që ka qenë nxënës, dhe ai vetë e atribuon asaj gjithë meritën, gjithë frika është tani që e pare punës sa do jetë ky në kontroll të veprimeve të veta dhe sa do jetë presidenti hije në fakt Brigitte, dhe së dyti kjo tregon dhe racionalitetin e vendimarrjeve të tij në sferën private dhe se sa racional do jetë ky në vendimarrjen në sferën publike, sepse natyrisht me proksi të tilla ne kuptojmë lëvizjen dhe këto janë komentuar shumë, sidomos në shtypin serioz, po dhe në shtypin roz, për shkak të sensacionalitetit që vetë ngjarja përcjell, duhet të thënë që Macron s'se ka kundër opinionit publik, madje nuk u ndikua nga kjo, por në momentin që ai deklaroi lidhjen me Brigittën, kishte kundër prindrit e tij, të cilët vendosën të ndryshonin qytetin vetëm që ta shkëpustin nga ajo. Pra, mentaliteti konservator është në çdo shoqëri, në çdo klasë i pranishëm, por Franca ka një diferencë që nuk penalizon politikisht një kandidat të tillë, ndërkohë që vendet e tjera janë thellësisht më konservatore, Gjermania, Franca, Britania e Madhe, Europa jugore në përgjithësi dhe ajo veriore, dhe Italia me rastin Berlusconit ishte pak jashtëzakonshëm brenda konturit italian. Ishte rast për shkak të vetë personalitetit të Berlusconit, për shkak të vetë famës të tij. Po kurse në Francë kjo përsëritet shpesh. Madje është botuar dhe një libër në lidhje me çiftet e famshme franceze në politikë, domethënë për gjatë shekullit të 20. Është karakteristike e shoqërisë franceze me sa duket. Falenderoj shumë për këtë bisedë. Shikues të çunulluan, do të ndajemi këtu së bashku, intervista Mbrëmjes rikthehet sërish natën e mirë.